Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Bora dhe Olsa largohen së shpejti nga përputhen. Kush do t'i zëvendësoj? Prekohësh në rjet po përflitet fakti se autorja e emisionit Olsa Muhamedi kishte paralajmëruar publikun se do të merrte një pushim të gjatë pas edicionit të tretë të përputhen. Ajo u shpreh më herët se kishte nevojë të largohej paksa nga ekrani dhe do bënte një pushim të gjatë, ndërsa rrjedhimisht me Olsen do të largohej dhe moderatorja Bora Zemani. Bora, një ndër vajzat më të komentuara të publikut gjatë muajve të fundit, s'ka dhënë ende asnjë deklaratë për mediat lidhur me largimin e saj. Megjithatë, lart e poshtë flitet se Olsa dhe Bora mund të zëvendësohen nga Luana Vjollca, e cila ka gjithmonë derën të hapur në Top Channel. Madje Luana tregoi më herët se ishte në punë sipër për një emision dating. Ndaj emisioni i ri mund të mos mbaj fare as emrin përputhen. Mendohet që Luana do të jetë si autore ashtu dhe moderatore këtij emisioni pas përputhen, por ka edhe një pistë tjetër dyshimesh. Thuhet se dy emrat të tjerë që mund të zëvendësojnë Borën mund të jenë Zefina Hasani dhe Klea Huta. Zefina ka qenë edhe më parë autore dhe bashkëautore në disa emisione në Top Channel si The Voice, Hell's Kitchen, Pasdite e të tjerë. Ndërsa Klea aktualisht drejton këngëmoj në Vision Plus. Megjithatë, duhet të presim mende për këto dyshime drastike dhe ndryshime që do të ndodhin në Top Channel dhe kryesisht në përputhen.